afro 100 familje të cilat jetojnë në zonën kodrinore të Durrësit, vijojnë të jenë prej 20 vitesh banorë të paintegruar të qytetit. Kjo, pasi asfalti është ndalur 50 metra larg vilës së ish-mbretit Zog, duke lënë mes gurve, pluhurit dhe baltës, një segment me gjatësi 300 deri 400 metra, përgjatë të cilit janë ngritur shumë shtëpi. Një banor i zonës thotë se ashtu sikur se shumë të tjerë e pritën me padurim dhe gëzim investimin e rrugës së re të Kodërvilës, por me mbylljen e punimeve gëzimi ia la vendin zhgënjimit, pasi nga ky investim u përjashtua një pjesë e mirë e komunitetit. Efektivisht rruga është bërë deri këtu që nuk ka komunitet. Pjesa më e madhe e komunitetit është shtrihet këtu. Dhe këta kanë lënë këtë sipërfaqe vetëm këtu kanë. S'kan si as shtyrme. Kemi bisetuar me ta, kaq fontin e kanë thënë. Kaq. Kjo rrugë përmbytet në dimër? Pa tjetër, kjo përmbytet për problemi shtu, sepse ne dolim edhe ujrat e bardha. Ujrat e bardha kanë marrë dhe nuk i kanë nëzirë. Këtu s'ka futur fare ujrat e bardha. Ujrat e bardha kanë nga vilat e poshtë, këte i s'ka fare. Le prujrat e zeza gjamë, pjesa me madhe e këti komunitet i këtu është pa ujrat e zeza, me prestim të pjesë, se le tu ndajme dy lagje. Lagja 1 dhe lagja 2. Lagja 2 ka sistemua, në kam lagja 2 kemi sistemuar ujrat e zeza, këta jo. Edhe vinë direkt, zbarkojnë këtu, kërëjnë poshtë. Ju ka thënë gjë se kur të të nisin investimet këtu? Jo, s'ta ka thënë gjë, absolutisht s'dim gjë për të. Si kur të mos mjaftonte rruga e pashtruar dhe çështja e kanalizimeve, këtu banorët hasen edhe me probleme të mpreta mjedisore. Një grumbull abuziv plerash ka nisur të jetë i pranishëm prej shumë kohësh, për faktin e thjesht se bashkia e Durrësit këtu nuk ka vendosur koshat për hedhjen e mbeturinave. Por, ky nuk është i vetmi komunitet që ka mbetur jashtë ndikimit nga rikonstruksioni rrugës. Pavarësisht se fondi i akortuar, afro 90 milion lekë të reja, është një fond i konsiderueshëm, në të gjithë gjatësinë e saj kanë mbetur pjesë të pashtruara. Ato janë pikërisht segmentet ku rruga lidhet me zonat e banuara. Të gjitha rrugicat përgjatë shtëpive dhe pallateve nuk u asfaltuan, pavarësisht se edhe këta banor apo subjekt ndërtuese i kanë paguar detyrimet pranë administratës së bashkisë së Durrësit.